Zoti Gurakuqi, shumë faleminderit për intervistën e ditës së sotme. Një situatë e pazakontë sot në Shkodër, ku kryetari i zgjedhur nga procesi zgjedhor i 30 qershorit Valdrin Pjetrit ka dhënë dorëheqjen nga marrja e detyrës, është konstituar në të tilla kushte Këshilli i ri i Bashkisë Shkodrën, ndërsa Partia Demokratike ka zhvilluar një protestë disa orëshe. Si komentoni gjithë këtë situatë sot? Praktikisht kriza e dy pushteteve, ashtu sikur se unë dhe bashkëqytetarët e mirë kishim mjaft frikë, u transferu nga Tirana në Shkodër. Sjellja sot praktikisht është një sjellje tërësisht arrogante që vjen kulmon nga kryeministri i vendit, ai që drejton gjithë të proces të kapjes totale të gjitha pushteteve, të cilat ai ka paralajmëruar me kohë. Edhe ai po tenton, domethënë, që të kapë edhe Shkodrën. Praktikisht goditja që ai mori me rastin e zotit Pjetri, domethënë do duhet ta detyronte atë dhe majorancën të reflektonte dhe të tërhiqen total. Domethënë bëhet fjalë për një rënje të kryetarit të instaluar nga një pakicës përmes një procesi tërësisht manipuluar dhe pastaj të deklasifikuar nga rrjedhja e ngjarjeve që lidheshin me procesin e dekriminalizimit, por njëkohësisht së bashku me të do të binin edhe këshilltarët, të cilët e udhëhoqen edhe e drejtuan në këtë proces marrje. Unë praktikisht kam bërë thirrje disa herë të gjithë ekipit i cili tentoi të merrte në mënyrë të një anshme pushtetin që të largohen në tërhiqje në blok. Unë di që ka pasur zëra për të tërhequr në blok, por siç duket presioni i kryeministrit të vendit dhe pjesës e cila don ta përdorë Shkodrën për qëllimet e veta, domethënë siç duket influencoi që sa ato të mblidhen sot, të ndrojnë disa herë vendin, të mblidhen të rrethuar me rreshta policor për të kryer një proces të paligjshëm, realizuar përmes një thirrje të paligjshme të prefektit të qarkut, një ushtar i bindur i majorancës, i cili për te afateve ligjore të parashikuar nga legjislacioni shqiptar, thirri këshilltarët, të cilët deri dje nuk kanë pasur asnjë lloj informacioni se çfarë do bëj. Ato ishin të shkurajuar praktikisht mas zbulimit të rastit të pretendentit dhe sot janë mbledhur, siç duket me urdhën dhe në presion të atij që komandon gjithçka, por që fare mirë, duke filluar ndoshta nga dita sotme, ai mund gradualisht do të bjerë moralisht ka rënë me kohë, sundon përmes forcave të armatosura të policisë, përmes personazheve të deleguar enkas sot nga policia e shtetit për të monitoruar situatën. Është i njëjti personazh i cili urdhëroi policinë e Shkodrës me datën 29 nëntor të lejojë 15 makina me gjamat zipa targa me njerëz të armatosur të kryenin uzurpimet e llunshme në syrin e pretendentit, gjë që unë e kam denoncuar disa herë, kapjen e të ashtu quajturave qendra të votimit komunist në Shqipëri. Më vjen keq që atëherë kur nuk e mendoje, mas 30 viteve të përmbysjes së regjimit komunist në Shqipëri dhe në Shkodër, praktikisht ka qenë vendi i parë që i ka përmbysur dhe ka ditur të gjej edhe zgjidhje kalimtare në rrethana të ngjashme dhe kam parasysh këtu gjetjen e zgjidhjes kalimtare të muajit prill të vitit 1991 nga përfaqësuesit të gjitha forcave politike aso kohë në Shkodër për një tranzicion. Ishte momenti për ta bërë edhe në Shkodër një tranzicion të tillë me marrëveshje në kuptimin e qëndrimit të kryetarës aktuale në pushtet, por edhe zgjedhjes së zgjidhjeve më racionale në aspektin e menaxhimit të këtyre 45 ditëve apo 2 muaj deri me datën 13 tetor, kur janë zgjedhjet legjitime të shpallur nga i vetmi autoritet që ka tagret kushtetuese për të shpallur zgjedhje, që është presidenti i Republikës dhe dekreti i tij që imponon edhe për kryeministrin, edhe për Partinë Demokratike, edhe për të gjitha institucionet e tjera. Kjo është pak a shumë rrethana. Është një situatë krejt e pabukur edhe besoj është kurorëzim ose një tentativë për të kurorëzuar, sepse ju e dini, në veri ai nuk ka bërë gjë tjetër, por përmes ekipeve të fortëve ka tentuar të uzurpojë pushtet. Domethënë nuk ka se këtu e kanë kontrollin politik, le të themi përfaqësuesit më të spikatur të majtës shkodrane, doktorët e shquar,
por bëhet fjalë për personazhe të kooptuara, të sjellura enkas për të kryer detyrat e padronave të majorancës. Një njëjtën gjë ka bërë në Desh, një njëjtën gjë ka bërë edhe në rrethin e Pukës, një njëjtën gjë tentoi ta bëj në Shkodër, por besoj që ai ka, sipas menet, ai ka dështuar, edhe domethënë ditët e ardhshme do t'rregojnë që nga Shkodra do fillojë rënja atij. Ju folët për paligjshmëri gjatë ditës së sotme në mbledhjen e konstituimit të Këshillit të Ri të Bashkisë Shkodër. Cilat janë disa nga këto paligjshmëri që ju vetë keni konstatuar? Janë në fakt disa nivele paligjshmërie, duke filluar nga përpjekja e kryeministit për të bërë zgjedhje pa opozitën, dhe në rastin konkret të pyetjes suaj lidhet me prefektin, me këmbësin e kryeministrit në Shkodër, i cili ka nxjerrë një thirrje për mbledhjen e këshillit bashkiak jashtë institucionit ku jemi ne sot duke folur, për të fateve të përcaktuara nga legjislacioni. Kanë kaluar 20 ditë dhe ai për të 20 ditëve merr guximin, ka mundësi që edhe improvizon, ka mundësi që edhe kanë urdhëruar. E rëndësishme është që ai për të fateve ligjore ka nxjerrë një akt të tillë thirrje në institucion të dijes dhe arsimit. Më vjen shumë keq që është zhdunuar Universiteti i Shkodrës, ku unë kam qenë pjesë e këtij institucioni, aq më tepër biblioteka e këtij institucioni është një institucion shumë i rëndësishëm, është një prej 3 biblioteka më të rëndësishme në Shqipëri, është dhënuar, është hyrë në mënyrë të paautorizuar dhe unë gjej rastin edhe ta denoncoj përmes medias. Pastaj nuk i ka tagret këshilli, nëse e konsiderojmë këshill bashkiak, ashtu sikurse pretendon prefekti dhe ato që janë mbledhur dhe kryeministri, të certifikojë dhe të vlerësoj mandatin e kryebashkiakut. Është një mandat i rënë praktikisht, por është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ai që e certifikon këtë gjë. Përpara është gjykata, pastaj është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të cilët e certifikojnë dhe nuk mund ta bëj në këtë mënyrë këshilli bashkiak monist i Shkodrës, i montuar nga Partia Socialiste. Kështu që edhe kjo është pjesa e dytë e shkeljes së ligjshmërisë nga ky ekip, nga i njëjti ekip i cili shoqëroi pretendentin në të gjithë përpjekjen e tij për të ardhur në pushtet në Shkodër, për të kapur bashkinë e Shkodrës. Kështu që kjo është pak a shumë situata. Çfarë do bëhet në të ardhmen? Unë besoj që tentativa e tyre ka qenë pak më avancuar, kanë qenë disa skenarë që ato kanë tentuar, faktikisht kanë bërë skenarin minimalist, atë çfarë ka lejuar rrethana, por ato janë nisur për të realizuar një skenar shumë më të gjerë. Cili mund të jetë ky skenar më i gjerë? Besoj që ato kanë dashur të ndërmarrin një sëri aktesh për me e zhvesh, le të themi, të drejtat ekzekutive legjitime të bashkisë aktuale të Shkodrës nga kjo periudhë tranzitore, e cila do të përfundojë ditën kur Shkodra do ketë një kryetar bashkiak të ligjshëm, të ardhur për shkak të zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, pluraliste, dhe për shkak të ardhjes së një këshilli bashkiak pluralist. Domethënë, është pamoralshme. Unë gjej rastin të bëj thirrje 2 doktorëve të nderuar që janë njëri është pjesë edhe e këshillit bashkiak, Partisë Socialiste, por edhe njëri është edhe një drejtues i lartë i Partisë Socialiste në Shkodër, njerëz me integritet, më bëj thirrje që të distancohen për të mirën e Shkodrës, për të mirën e bashkëtesës në një qytet shumë delikat, ku nuk pranohen veprimet e tilla të dhunshme për llogarina që realizohen në restorantet ku Edi Rama menaxhon Shqipërinë. Domethënë Edi Rama dhe gjithë orta e tij e zonës paraoperative e pandjeshme ndaj Shkodrës dhe Shqipërisë veriut për 6-7 vite më radhë, dhe sot ai tenton të provokonte. Ju duhet distanconi. Ju duhet distanconi nga kjo përpjekje. Jeni profesionist, jeni qytetar të nderuar, po ashtu edhe një numër të tjerë qytetarësh, të cilët i kanë shkuar mbrapa
unë mendoj që duhet distancohen. Është më rëndësishme ruajtja e paqes sociale, përpjekja e përbashkët për krijimin e një mjedisit përshtatshëm civil dhe qytetar, ashtu sikur si takon Shkodrës me këshillin më të vjetër bashkiak në Shqipëri, që do vi pak vetëm për shkak të zgjedhjeve legjitime, ku do të marrin pjesë të gjitha partitë politike, pa dënuar askënd, pa dënuar të drejtat e askujt. Dhe kjo ka qenë thelbi i thirrjes parë që unë kam bërë, le themi, bashkëqytetarët mirë të së-majtës shkodrane në agimin e kësaj sipërmarrje të turpshme që Edi Rama tentoi të bënte në Shkodër. Ndërkohë, çfarë do të ndodhë me postin e kryetarit të bashkisë Shkodër? Kryetari i zgjedhur nga 30 qershori tashmë ka dhënë dorëheqje nga marrja e detyrës, ndërsa këtë të hënë kryetaria aktuale Voltana Ademi tha se do të qëndrojë në zyrën e saj. Ligji çfarë parashikon? Si do të jenë hapat në vijim? Jo, thash që në krye që jemi në një rast të krizës së dy pushteteve. Kryetaria aktuale e bashkisë do qëndrojë në detyrë derisa, ashtu sikurse parashikon ligji, derisa kryetari i ri i bashkisë i zgjedhur do të bëj betimin. Kështu parashikon ligji që vetë Partia Socialiste e ka aprovuar në vitin 2015. Domethënë, mandati i kryetares së bashkisë përfundon ditën kur kryetari i ri i zgjedhur merr detyrën. Për asnjë lloj mundësie, as ligjore, asnjë lloj mundësie tjetër nuk ka që pushteti ekzekutiv të dorëzohet personave të pa autorizuar nga autoriteti. Është i vetmi autoritet ekzekutiv i cili ka marrë tagret e zgjedhjeve të lira të vitit 2015 dhe nuk mundet që dikush tjetër të marrë këtë funksionet ekzekutive. Unë e konsideroj këshillin e Partisë Socialiste jo legjitim, përrilloj edhe këshilli aktual, sipas këndvështrimit tim, do duhet të mblidhet këshilli në detyrë i dalën për zgjedhjeve të vitit 2015 për rastet e emergjencave. Është mira që kjo krizë e krijuar midis dy pushteteve të zgjidhet me një, le themi, thirrje mendje që i bëhet palës e cila po tenton të uzurpojë pushtet, fundin e pushteteve në Shqipëri, që tërhiqet nga Shkodra, të tërhiqet dhe të hap rrugën zgjedhjeve të lira të dekretuara nga presidenti i Republikës. Është rasti që edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të veprojë shpejt brenda ligjit, do të bëjë të gjitha përgatitjet e nevojshme që Shkodra të ketë një kryetar të ri të bashkisë të zgjedhur në mënyrë pluraliste brenda afateve kushtetuese dhe një këshill të ri bashkiak pluralist. Nuk jemi në një vend pa traditë, nuk jemi në një qytet pa traditë, jemi në qytetin i cili ka pas këshillin më të vjetër bashkiak në territorin e shtetit shqiptar, kështu që do duhet të respektohen. Unë gjej rastin të them që si rregull në Shkodër kryetari i bashkisë është për shkak të disa konventeve statutore, pra ligjeve të pashkruara, është subjekt për zgjedhje që vjen për shkak të konsensuseve. Disa konsensuse do të merren këtu. Dhe për shkak të veçantive që ka ky qytet dhe ky rajon, për shkak të disa konsensuseve që do të japin, le të themi, parësia dhe përfaqësuesit më të lartë të grupimeve kulturore në këtë qytet, gjë që nuk ka ndodhur në rastin e përpjekjes pararëndëse dhe ka ndodhur vazhdimisht edhe në këtë periudhë. Ashtu në heshtje, ky qytet ka pasur përfaqësues që kanë marrë konsensusin e parësisë, shtrime në tanësi kjo, në të gjitha kuptimet. Hapat e radhës të Partisë Demokratike cilat do të jenë? Kryesisht kohët e fundit ka reaguar përmes protestave për çdo situatë që ka parë në kundërshtim me ligjin apo kushtetutën. Kryesisht në Shkodër, aksioni si do të vijojë? Partia Demokratike do vazhdojë aksionin me të gjitha mjetet që parashikon e drejta kushtetuese, domethënë do vazhdojë aksionin civil, njëkohësisht do të marrë gjitha hapat juridik të nevojshëm për të deklasifikuar nga pikpamja
e së drejtës këtë sipërmarrje të paligjshme që kryeministri i vendit përmes dorës mëkëmësit e tij governativ në Shkodrë dhe një numër njerëzish të cilët ju bindën për fat keq, nuk e di nëse janë kërcënuar apo si ka qenë situata. Mjafton që kanë shkuar atje dhe domethënë tregon një lloj dobësie që kanë treguar në këtë bindje, një kohë kur qytetarët, përfaqësuesit e Shkodrës ishin në shesh për të kundërshtuar këtë lloj tentative për uzurpim të pushtetit legjislativ krajinor. Sipas informacioneve që media ka pasur ditën e sotme, rezulton se nga kryeministri Edi Rama është ushtruar presion ndaj anëtarëve të Këshillit Bashkiak të Shkodrës për të votuar një emër të vetëm, zonjën Kadia, në krye të Këshillit. Si e cilësoni gjithë këtë presion të ushtruar nga kryeministri për zgjedhjen e zonjës Kadia? Në radhë të parë, mënyra se si më shpjeguan bamin e votimit, është banë kundërshtim me rregullorën e Këshillit Bashkiak të Shkodrës, është bërë një votim i hapur me një kandidat, pa e kaluar në një votim të fshehtë, gjë që përban një thymje të drejtë për drejtë të rregullorës mbi bazën e cilës funksionon ky këshill në këtë sallë ku normalisht jemi mbledhur, gjë që është një prej, le të themi, frikëra që ka pasur kryeministri. Më vjen keq të them, por është një gjë që unë e kam përsëritur disa herë. Zotëria që i drejton qeverinë dhe Partinë Socialiste prej 7 vitesh e ka ndarë vendin në parcela, edhe në parcela bashkiake, edhe regionale, dhe secilën prej këtyre parcelave ja ka dhënë një prej bejlerëve të tij, të bindur, për të grabitur çdo pjesë e çdo pronë publike të mbetur pa dokumentacion. Mos harroni, duhet t'ju them një gjë, që çdo cep tokët në bashkinë e Shkodrës dhe në qarkun e Shkodrës ka një pronësi. Për shkak të historisë të trazume të Shqipënisë, pronësia e zonave malore të vendit, zona më të bukura alpine, por edhe e Bregdetit që mbulon bashkia e Shkodrës, edhe e pjesa breg liçenore, edhe ajo ka pronësi, por për shkak të djegjeve të arkivave, për shkak të, le të themi, goditjes së sistemit juridik, për shkak të faktit që ky vend nuk ka pasur një sistem të rregullt të regjistrimit të pronësive, një pjesë e madhe këtyre pronave private nuk janë të dokumentuara. Dhe ky po tenton që çdo pronë në mal, në liçen edhe në Bregdet, ku nuk ka një regjistrim, ta kthejë në prona shtetërore, edhe t'ja jap, le të themi, pjesës njerëzve që janë në mbështetje të tij. Gjë që po bën në Alpet e Shqipënisë, gjë që po tenton edhe në pjesën e le të themi hidrocentrale që po ndërton në mënyrë të paligjshme, gjë që unë kam demaskuar disa herë, edhe përmes mediave, po ashtu përmes shkresave zyrtare drejtuar me institucioneve respektive për përfshirë Ministrisë Energjetikës dhe Infrastrukturës, edhe kjo është situata. Ai tentonte edhe pak muaj këtu në detyrën ekzekutive për të uzurpuar një pjesë të pronave të cilat kanë pronar, por që janë të paregjistruar, dhe bëhet fjalë për prona të cilat kushtojnë shumë. Bregdeti, Adriatik, edhe pjesa bregliçenore, po ashtu edhe Alpet. Gjej rastin ta denoncoj këtë përpjekje. Si përfaqësues i zgjedhur në mënyrë të ligjshme dhe demokratike i qarkut të Shkodrës, dhe si regjistrues i të gjitha ankimimeve që qytetarët e ndryshëm gjatë 19 muajve që kam qenë deputet, por edhe në pjesën që unë u ushtroj pa një mandat, e ushtroj funksionin ende si përfaqësues i zgjedhur, më kanë ankimuar herë mas herët. Kam rastin e një qytetari nga Shkodra, momentalisht i cili është pronari i Vrinës në Sarand, dhe aktualisht një prej vëllezërve të një prej ministrit të rëndësishëm, po ndërton mbi pronën e tij diku në Vrinë një impjant frigoriferik në tokën stërgjyshore të një qytetari të Shkodrës. Pata rastin ta përmend këtë gjë për Sarandën, po njëjta tentativë janë të bëhen edhe në Shkodrë. Faleminderit për intervistën e sotme dhe gjithë komentet që ndat me ne.
Faleminderit edhe juve.